Me mua në studio është bashkuar tani zoti Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, mirë se vini në Ora News. Mirë se u gjej. Sa po ndoqëm edhe nga kronika janë betuar deputet të rinj, ata që ju i keni quajtur një opozit fasad. Si e shikoni këtë? Jo, unë i kam quajtur gjallësa parlamentare dhe mbaron këtu komenti im për ta. Si do të veproj LSI në vazhdim për të penguar që të tjerë persona të listës pasuese të marrin mandatin? Çdo njeri që ka vendosur të jetojë si një gjallës, ke parasysh në këtë grup bëjmë pjesë, kush e njeh pak biologjin, jo këto pleshta, mushkonja, gjëra të tjera, është zgjedhja e tij dhe mund ta bëj. Ka një rrugë për t'i penguar, ka një strategji Lëvizja Socialiste për Integrim? Nuk kam kohë të merrem me proceset e dezinfektimit nga gjallësat biologjike të panevojshme, kështu që besoj kemi çështje të rëndësishme për diskutuar së bashku. Patjetër, është protesta e opozitës që do të vazhdojë dhe ju thoni deri në rrëzimin e kësaj qeverie të drejtuar nga Edi Rama. Cili është aksioni në vazhdim i opozitës? Sot ka pasur edhe një takim pas protestës para parlamentit. Sigurisht që është një aksion pa kthim, sepse kemi një kryeministër të certifikuar si njëri që ka grabitur votat e shqiptarëve nëpërmjet bandave të kriminalëve. Kjo është gjë më e rëndë që mund të ketë rëndon mbi një kryeministër shqiptar që të gjithë viteve të pluralizmit, se më parë sigurisht ka pasur votime në Shqipëri, është një akuzë e provuar, nuk është akuzë e opozitës, është akuzë që vjen drejt për drejt nga prokuroria e vendit, është tashmë mbar botërore për sa i takon peshës shumë të rëndë që ka ajo në jetën politike dhe shoqërore të vendit, dhe sigurisht nuk mund të ketë pajtim me një kryeministër dhe një qeverisje që ka dalë nga një votë të tillë, të cilën unë e kam konsideruar që në 27 qershor 2 ditë mbas zgjedhjeve. Në atë kohë mbulojë ishte kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kam quajtur votimet më të shëmtuara që ka parë ndonjëherë Shqipëria, dhe koha më dha drejt, fakte të tjera më dhanë drejt, dhe shumë fakte që ne zbuluam terren, të cilat i denoncuam, por të cilat nuk u hetuan dhe u mbyllën. Së pari dhe së dyti, ky kriminalizim, pasi qeveritar dhe pushtetar të gjithfarës të maxhorancës janë njësh me kriminalët, sigurisht Shqipëria është vendosur në njëra anë, e gjitha e prekupuar, e shqetësuar, e ngritur në këmbë, dhe në anë tjetër një grusht i vogël njerëzish të mbështetur nga kriminalët, të financuar e të paguar për tyre. Shqipëria nuk mund të ecë përpara si një vend i kriminalizuar. Nëse të shqetësuar, besoj sa dhe ju, janë si vëllezërit dhe kolegët tuaj të Drejtë Amerikës, ZDV-s gjermane, rajt italian dhe ekonomistit, Francë 24-s, mediave zvicerane, pra gjithë media europiane, është gjitha në alert për këtë situatë kaq të rëndë të kriminalizimit të Shqipërisë. Jo më larg se dje i mirënjohur i Philip Ricker, ju dini një personazh të mëdhej të amerikan, ambasador i njohur dhe një nga figurat e rëndësishme të Parlamentit Amerikan të Shtetit, thotë Shqipëria duhet çlirohet duhet luftojë krimin organizuar dhe askush mos jetë mbi ligjin, sepse sot kemi dosjen e krimit elektoral atje në tavolinë të gjithëve, dosjen 339, e cila për 2 vjetësh bllokohet dhe nuk hetohet, ndërkohë që hetohet dhe çohet në burg qytetari thjesht për shkeljen më të vogël, më banale, për pak lekë energji elektrike, për një kundërvajtje rrugore apo një mur që riparon murin e tij pa leje. Pra kjo situatë kriminalizimi të skajshëm dhe asgjësimi i Parlamentit shqiptar janë gjërat më të rënda që asgjësojnë pluralizmin dhe asgjësojnë jetën demokratike në Shqipëri. Jashtë së jetës demokratike ne nuk kemi pse rrim dhe vështrojmë, sepse e vetme gjë që kemi arritur, dhe këtu doja ta mbyllja, në vitin 90 të çlirohemi nga autokratët, diktatorët dhe nga humbja e lirive. Kushdo njeri do të rrëmbejë lirit në mënyrë të veçantë, ky kryeministër edhe në mënyrë të personalizuar, ndaj këtij sigurisht do ketë një front të pavajtueshëm. Dhe kjo është po pse tani në mes të mandatit? Pasi opozita mund ta zhvillonte betejën edhe brenda kuvendit, mund të përdorte mekanizmat ligjor, mund të përdorte institucionet për të vijuar luftën kundër qeverisë, për të bllokuar institucionet. Kemi thënë shumë qartë. Ishte qëllimi. Po, kemi thënë shumë qartë që asnjë opozitë fasad, flas me gjuhën e popullit që i bën fresk maxhorancës, nuk i duhet Shqipërisë, sepse do të ishte në këtë mënyrë shpërdoruese e besimit të popullit atje,
i cili kishte dhënë detyrën opozitës të kontrollonte qeverisjen, sepse kështu është sistemi pluralist. Dikush qeveris, dikush ka funksionet e kontrollit, apo ja. Po tani opozita është jashtë parlamentit dhe ka shpërdoruar besimin e publikut. Dhe kur, të më falni, ju nuk bëni konkluzione këtu se ju pyesni, kështu që më lini mua të bëj konkluzionet e mia. Dhe rast se mundësit institucionale për të ushtruar mandatin bëhen zero, që t'u sqaroj dhe juve, jo si gazetar dhe si qytetar, kur nuk pranohet bëhet asnjë interpelancë. Dhe ministrat thonë nuk mund të marrin pjesë se jemi dhe ndërkohë janë sallën e kuvendit. Unë kam drejtuar një komision parlamentar prej më shumë se një vit e gjysmë, ku ministrat cilët kishin varësi të vinin raportonin komision, nuk u paraqitën qoftë një herë të vetme. Ku një nisëm për një çështje të madhe, siç ishte koncesionet, që ju e njihni besoj, u bllokua për 3 vjet dhe nuk merren diskutim nga maxhoranca. Kur vinin dekretet në kuvend, të cilat me një votim hiqej zero, nuk ka mundësi të ketë debate, mos ketë asnjë diskutim, nga kërkush në sallë do ta kalojmë pa debat. Kur në çdo rast që kishte nevojë komisionet parlamentare, mblidhin 7-8 firma dhe nëse komisioni drejtohej nga një përfaqësues i opozitës që është i takonte me rregullore, mblidhej në mënyrë të fshehtë mes natës. Atëherë çfarë ndodh? Ndodh që të tëra mundësitë parlamentare të shkruar zezant bart, duke shpërdoruar në mënyrë të dhunshme votën, bëshin zero dhe asnjë mundësi që ju qytetar, metaforikisht u drejtohem juve, më ngarkoni që të pyesja, t'i kërkoja hesap deri në fund një ministri, po marr një nga ngjarjet më të fundit, do t'i kërkoja llogari një ministri pse nuk paguheshin çertet e fëmijëve në skrapar, edhe në prenjas, apo edhe fëmijët me handicap, me aftësi të kufizuar nuk paguhesh ushqimi i tyre, ministri nuk vinte të sqarojë. Tani çfarë mandati deputeti ishte ky? Çfarë bëni apo për të thënë që po, ka ca debate, po atje kemi dhe opozitën në parlament, çfarë jemi ne? Ne ishim që të bënim fasadën e Edi Ramës. Atëherë ka një sistemi, në këtë mënyrë ka rënë, sepse ka rënë sistemi i check and balance, pra i qeverisjes dhe kontrollit, dhe kur mekanizmat shkatërrohen, dhe kur korrupsioni rrëmben gjithçka në dorë, sepse ju vetë Ora News ka transmetuar kush e di sa ditë nga protesta e Unazës së Re, ku e kemi parë tendrat më korruptiv që mund të kenë parë në historinë e Shqipërisë, ku bëheshin garë me kompani që bënin oferta me 0 lek, e dini, dhe ku kishte kompani fantazëm, ku një recepcionist përfetësonte 30 milion euro brenda një jave me letra falso, i cili pyetet, po i cili rastisht nuk kapet dot më nga prokuroria dhe nga policia, ndërkohë që një qytetar i thjeshtë tete astiri merre dhe burgosej brenda. Atëherë ky sistem i barazisë para ligjit, imi, juaj, i kameramanit tuaj, para ligjit nuk ekziston. Ka ca të privilegjuar të mbrojtur nga ligji që janë qeveritarët, dhe ca të tjerë që janë qenë dorës 2 apo 3, të cilët mund i dënosh dhe t'i sakatosh nga analigjore dhe pa drejtë dhe njerëz të kërkon llogari. Kjo është çështja e kësaj sjellje dhe rivendosjes së sistem, rikthimit e vota e lirë, jo e kriminalëve. Ju keni parë përgjimet ju, duke qenë gazetar, keni pasur kërshërim më të madhe se sa unë, besoj. Keni parë se si kryetari i Bashkisë Durrësit është me kriminalët tamam si vëllezërit e tij si Ahmed, ndahen bashkë, i thonë kthejt, i kërkonit na kthejt dhe lekët se nuk na dha votën. Besoj këta ishin. Ka përgjime, po zoti Dako nuk është në hetim deri tani. Për turpin e prokurorisë shqiptare. Të njëjtë gjë që thoni ju, thon kolegët e zërit të Amerikës e tjerë, edhe gjithë mediat ndërkombëtare thonë 2 vjet, një hetim flagrant i cili bllokohet nga prokuroria. Për çfarë arsye? Sepse siç e dini edhe një shkak tjetër i madh parlamentar, kur dhe prokurore e përgjithshme që duhet ishte njeriu që do vinë në lëvizje çështjet, u zgjodh me 69 vota duke dhunuar kushtetutën që kërkonte me 84, pikërisht që të mbante këto dosje të mbyllura, qoftë dosjen e zgjedhjeve ndipër, dhe ju si qytetar kuptoni gjë shumë thjeshtë. Dosjet cilat inkriminojnë qeverinë dhe ku është fajtore, mbahen mbyllura, nëse do vi një denoncim nga ju që ju riparuat murin apo tualetin e shtëpisë tuaj pa leje, me një ankesë nga komshiu, do vi policia të u fusi në furgonet do të çojnë në rajon. Ja, kjo është një qytetar i cili përbuzet dhe trajtohet, më falni për shprehjen, si qen, dhe një pushtetar që mund të bëjë zullumet më të mëdha në shkeljet e ligjit dhe dosja e tij rrihen mbyllur. Megjithëse emrat dhe ngjarjet e dëshmit janë pronë të gjithë, nuk janë vetëm pronë e ime dhe juaj, janë fal mediave tuaj, janë pronë të qytetarit më të zakonshëm. E din gjithë qytetarët që këta kanë grabitur votat me kriminalët, po thonë po ata si prek njerëz janë qeveri. A ky është shteti, ky është sistemi. Ky është antisistemi. Nëse formohet një qeveri kalimtare, siç kërkon opozita, dhe nëse largohet kjo qeveri e drejtuar nga zoti Rama, a ka rrezik të kemi një precedent të rrezikshëm se dhe opozitat e tjera që do të vinë do kërkojnë të njëjtën gjë? Gjithmonë të formohet një qeveri tranzitore dhe rrezikohet stabiliteti. Keni një përgjigje shtërruese për këtë punë. Në rast se opozitat e tjera
do të kenë në duart e tyre fakte që majoranca që ka lindur në atë kohë është me vota të vjedhura, të kriminalizuara, të provuara, absolutisht e lindet drejta ta kërkojnë këtë gjë. Ne po jemi aty në bazë të fakteve të tmerrshme të pakundërshtueshme. Bile, në doni të më pyesni, në qoftë do kishim një qeveri mendje hapur, që do kishte një minimum morali, jo maksimum, një minimum morali, nuk ta pranonte kurrë që ndonte asnjë ditë vetme në momentin që këto gjëra u verifikuan. Po nga që ka qenë inspiruese, përdoruese dhe përfituese e këtij kriminalizimi të votës, ndaj qëndron atje. Sepse ju dini shumë mirë, jeni pjesë e medias. Një qoftë si një gazetar juaj, Ora News, dallohet që ka marrë para për të bërë një lajm të rrem, në mënyrë të menjëhershme, o do të jep të dorëheqin në mënyrë të menjëhershme, apo drejt pronarët tuaj do ta shkarkonin çast. Në rregull? Sepse integriteti i tij profesional do ishte i cënuar. Po integriteti politik i kësaj qeverie, ku drejtuesit tregojnë që pazari votave ka qenë atje sheshit, e keni përgjimet janë dhënë nga ju, gjerë, por nuk janë dhënë nga ju të parët, janë dhënë nga një media tjetër, që është media ndërkombëtare, dhe që ju duhet jeni të shqetësuar sepse çmenduria dhe kriminalizimi shtetëror harriti që në momentin që faktet dolën sheshit, u quajt dhe zëri i Amerikës Kazan. Besoj që ju jeni gazetari i ri i Ora News, televizioni Ora News është televizion mjaft më i ri se... Nuk kem dhe aq i ri në Ora News, megjithatë. Jo, e thash metaforikisht. Në raport, ta mbaroja krahasimin, në raport me zërin e Amerikës, që është një radio me një histori të madhe. Nuk jam këtu për të bërë veneracionet për këtë gjë, por dihet roli dhe dihet ç'pozicion ka pasur zëri i Amerikës si zë i Amerikës, jo thjesht si radio, por raporti që ka pasur për momentet caktuara të Shqipërisë, ku ne kemi kuptuar se cila ka qenë rruga e drejtë e më thash. Të çfarë ndodhi? Ndodhi që një kryeminist i bërë njësh me kriminalet, quajti edhe zërin e Amerikës Kazan. Pra do të thotë që këtu sistemi pushteti 4 kur denoncon të vërteta, sepse media është i pushteti 4 është Kazan, ju nëse po do denoncuat në një aferë të madhe, Kazan do jeni. Në fakt, kryeministri sot ndodhet në Itali dhe do të dalë edhe në mediat italiane për ta përmirësuar imazhin e Shqipërisë, për cilin akuzon opozitën se ka dëmtuar qëllimisht. Do të themi gjë? Akuzon opozitën se po largon investitorët, turizmin. I kam dëgjuar akuzat e Edi Ramës. A qëndrojnë këto akuza? Tani, përpara medias botërore, edhe në kronikat e Rajt keni parë vetë që Raj ka transmetuar. ZDF-ja gjermane e mbyll një nga edicionet saj qendrore, duke folur për Shqipërinë, dhe pyet, a mund vazhdoj të qëndrojë një qeveri ku ministrat e saj kanë marrëdhënie të ngushta me kriminalet? Shpytja e ZDF-s. A litera me citova siç është kjo. Besoj që shpytja më e rëndë që një media mund të bëj, bile quhet në gjuhën tuaj një pyetje e guximshme apo jo. ZDF-ja i quan zotin Rama dhe të keqen më të vogël të politikës shqiptare. Dhe një herazi, zëri i Amerikës bën 2 denoncime të mëdha të njëpasnjëshme, Spari bën të çështje të votave, cila është një skandal i dimensioneve të padëgjuara, bën dhe një denoncim të mparshëm, ku 1500 njerëz, numri kope e madhe, njerëz që do punësoheshin, ishin gjithë nga listat e një partia politike dhe të Partisë Socialiste. Jo sipas opozitës, sipas gojës së vet atyre. Njerëzi vazhdojmë tutje, mediat zvicerane po marr këto më të frestat, ju e lexoni se ç'gjëra dhe ju keni lexuar gjitha pavarësisht pyetjeve të karakterit provokativ që u bënin për t'i dhënë edhe më interaktivitet intervistës tonë së bashku. Pra ka një unison të mediave më të rëndësishme botërore dhe nuk mundet që Edi Rama të mbulojë diellin me shoshë. Nuk mbulohet kjo gjë dhe minareja themi ne, ka një shprehje populli, në xhep nuk futet. Sa i takon mediat italiane dhe mjedisi politik italian, unë kam pas mundësinë të jetoj për një kohë gjatë se kam bërë studimet atje, ka dalluar një politikan që janë bosh, apo politikan lidhur me krimin, shumë më të stërholluar se sa Edi Rama. Kështu modele të trasha, vulgare, dhe modele që unë i quaj modele budallënjësi të Edi Ramës, i janë lehtësisht të lexueshme dhe opinioni publik italian di shumë mirë që droga e Edi Ramës dhe kriminalet e mbështetur nga Edi Rama janë kryer një shqetësim mjaft të madh për Italinë dhe jo në pak raste dhe drejtuesit e mafjes italiane kanë qenë të preokupuar së tepërmi dhe kanë bërë Shqipërinë, kanë humbur ditë të caktuara më shumë kohë në Shqipëri se në Itali për këtë shkak. Kështu që imazhi i Edi Ramës nuk është çështje imazhit e Edi Ramës thjesht,
por kriminalizimi që i ka bërë Shqipërisë Edi Rama, dhe që Shqipëria quhet Kolumbia e Europës, nuk e kam thënë unë, e kam thënë mediat ndërkombëtare, është një damkë që nuk e ka thjesht nga opozita, po sepse shërbimet e tyre kanë dalluar se çfarë problemi i madh i nivelit evropian, po dhe më gjerë se sa kaq, është bërë droga dhe kriminalizimi i jetës në ditët e këqija të qeverisjes së Edi Ramës. Po duke i marrë të mirëqenia këto, a rrezikojmë që në prag të sezonit turistik ta dëmtojmë vendin, të kemi më pak turistë të huaj që do të vinë në vend? Ta bëjmë më të thjeshtë. Miku im, kalojmë këtë artific vulgar të këtyre, pasi njerëzit nuk duan të jenë në peshën e kriminalitetit. Pasi ju raportoni mëngjes për mëngjes, të vërteta, jo fakti që se joni, janë të vërtetat më dha, që kush e di se sa makina digjen edhe në Vlorë ku është ky Edi Rama, vetëm një ditë vetëm u dogjen ja 4 makina, dhe po të mblidh një herë se ç'digjen vetura dhe çfarë pasiguri ekziston dhe ç'vrasje që ekziston midis grupeve kriminale, besoni që këto janë ngjarje të mira që krijojnë atraksion për turistët, dhe turistët i shqetësonte sepse opozita dogji mulazhin e Maduros si simbol i këtij dhe poshtë mulazhit ishte edhe një gomë makine. Ju lutem tani. Në fakt, protestat janë një shkak për t'i larguar turistët, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet tjera. Po, sot Kryeministri Rama, jo vetëm ka kërkuar... Desha t'ju bëj pyetje, keni marrë gjë indekset se me që ju futës se i rrugë, unë jam çik një hulumtues i vëmendshëm. Nuk kam parë që të ndodhi gjë në Paris janë larguar turistët për shkak të protestave të legëve të verë. Është shkretuar Parisi. Nuk është shkretuar, po ka më pak turist. Eci më tutje me këtë gjë. Turizmin... Ka thirrje për dialog nga Kryeministri. Turizmi, di çka kërkon turizmi? Se me që i keni denoncuar fakt. Turizmi kërkon transportet sigurta, struktura turistike me standarde, të cilat nuk u bën kurrë asnjëherë, ju nuk dini se çfarë standarde kanë. Kërkojnë kontrolle të vërteta, krijojnë krimin e infrastrukturës, kërkojnë mos ketë ujëra të zeza, ujëra të bardhë, kërkojnë energjinë elektrike korrekte, kërkojnë masa të rendit të sigurisë që janë atje, të gjitha gjërat këta nuk i sigurojnë dot, sepse këta janë pjesë e klientelave të caktuara. Këtë kërkon turizmi. Me që doni të flasim me gjuhë më profesionale. Kurse me këto dëngla që na u doj një gomë aty të sheshi dhe nuk na gjojnë, pa ato makina që digjen për ditë në Vlorë atje, e rregullojnë turizmin e Vlorës apo e dëmtojnë? Padyshim që jo dhe s'mund t'i përjashtojnë. Po le të marrim përgjegjësitë përsipër për këtë punë. Ka thirrje për dialog nga ana e kryeministrit, por jo për negociata. Si shikoni këto? Nuk i dalloj dot, ta them drejtën, nuk i dalloj dot, megjithëse kam studiuar psikiatri në shkollë, për shkak të mjekësisë që është profesioni im, unë idiotësira tjera nuk i ndaj dot. Këtu nuk shtrohet çështja as për negociata, kush ka kërkuar këtë budallaj negociatat? Keni dëgjuar që të thotë opozita kërkojmë negociata me kryeministrin? Më falni. Në fakt është ftesë nga ana e kryeministrit, nga shefi ekzekutivit. Po thotë jo dialog, po jo negociata. Kush e kërkoi negociatat? Kush e kërkoi dialog? Kërkesa shumë e thjeshtë ka qenë largohu se je bërë problemi kryesor i vendit. Kaq. Pse e bërë problemi kryesor i vendit? Se është provuar. Nuk janë hamendje. Mbi hamendjet secili mund të thotë, po, janë hamendje të pabazuara, të tepruara, janë fakte. Janë fakte dhe jo të opozitës. Edhe për të opozitës po të ishin, do të qëndronin. Po për të çliruar gjithkund, janë pikërisht organet të hetimit të shtetit shqiptar. Po flasim për sistem. Po flasim për shtetin ligjor. Po flasim për një nga shtyllat që është drejtësia. Po drejtësia ka zbuluar gjëra të tmerrshme. I ka zbuluar në bazë të këtyre ke humbur të drejtën politike që të vazhdosh më drejtosh vendin. Thjesht largohesh. Dhe mbas largimit tonë, sigurisht procesi politik do prodhojë zgjedhje të cilat do të sigurisht do jenë në të mirë të vendit dhe në mirë të një standardi vetëm, të votës lirë të ndershme. Vota e lirë është gjëja kryesore. Nuk ka asnjë rëndësi kush është fituesi dhe humbësi. Këtë zgjedh populli. Por ma drejtë votojë të lirë dhe ju dhe unë, jo në presion, jo në koburën e kriminalëve dhe jo në paratë e krimit të drogës. Vjen keq, kjo jashtë këtyre standardeve nuk ka më sistem. Ky nuk është pluralizëm, është një sistem i falimentuar, cili nuk i duhet as juve, as mua. Jo më larg se dje ka pasur një deklarat të Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian që bën thirrje për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut dhe thuhet se Shqipëria i ka përmbushur kushtet, i ka bërë detyrat e shtëpisë. Më falni, këtë rekomandim, unë kam pasur një fat shumë interesant, që pikërisht në 9 nëntor të 2016-ës, kam qelluar në Bruksel për një takim pune, dhe pa atë ditë, ishte më shumë se kaq, i bëj rekomandimi për hapjen e negociatave. Ishte një rekomandim historik, ku Shqipëria kishte përmbushur të gjitha,
po erdhën dhe një 3 rekomandime tjera dhe negociatat nuk u hapën. Kjo është e vërteta. Po kriza politike cilën po kalojmë tani, a rrezikon që ta shty procesin e integrimit dhe ta spostoj vëmendjen? Kriza politike sot është shumë e rëndësishme për të ndarë shapin nga sheqeri. Pasi në kushtet që kishim që ushtua në vitin 2017 ushtua luftën dhe krimit organizuar, luftën dhe paraspisët, reformat zgjedhore për zgjedhjet lira të ndershme. Këto ushtuan për shkak se kjo qeveri i krijoi. Nuk ka qenë lufta kundër krimit organizuar një nga 5 prioritetet. Ju e dini shumë mirë. Nuk ka qenë reforma zgjedhore në parë. Absolutisht jo. Nuk ka qenë para e pisët, se kishim dal nga harta e paraspisët dhe u futëm sërish se Departamenti Amerikan i Shtetit e kërkoi dhe manivali Europian, instrumenti i Këshillit të Evropës e kërkoi. Pra për gjitha këto gjëra përkeqësimi ka qenë kaq i rëndë dhe i tmerrshëm, saqë dhe në vend të kësaj, në vend që të kishte reflektim, pati thellime të mëtejshme dhe fakti që dolën provuan që situata ishte shumë më kritike se kaq. Pra nuk bëhej më fjalë thjesht dhe vetëm për një reformë zgjedhore, po bëhet fjalë për kriminalizimin e votës shqiptarëve. Pra shqiptarët janë dorë të bandave kriminalëve nga jugu në veri, tash edhe ju jeni bërë kaq familjar me emrat e bandave, të cilët janë shumë qeta dhe nuk i prek kërkush. Sepse kanë mbrojtjen e qeverisë, sepse është instrumenti me cilin do grabisin zgjedhjet e radhës. Dhe kjo çështje, kjo krizë politike ndan pikërisht këto gjëra. Dhe qartëson që evropianët do jenë të qetë për këtë gjë. Po në Shqipëri, nga këtë zgjedhje lira të ndershme, do i thuhet një stop, i pritet koka pasrimit parave, nuk mund të bëhet Shqipëria levatisht e pasrimit parave, ju keni parasysh raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili përshkruan edhe se ku pastrojnë parat, në turizëm, në ndërtim, thotë edhe gjithë sektorët, në pikat e lojrave të fatit, më thash, edhe i detajon. Monivali po kështu. Pra, ky mesazh i shkohet Europës, pra ka një vullnet, ka një shkaktarët largohen dhe ndërtohet një profil i ri. Po, kjo është mesazhi që Europa pret, se në këtë mënyrë do jetë më optimiste që këto kushte po përmbushen. Në këtë mënyrë duke vazhduar po të njëjtit që i prodhuan, ata që ishin shkaktarët, inspiruesit, frymëzuesit, sigurisht që këto do thellohen dhe sigurisht që Europa s'ka si të jetë më optimiste, do jetë më skeptike. Po kemi deklarata shumë qarta nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian, nga zonja Mogherini, komisioneri Han që thonë nuk ka nevojë për një qeveri tranzitore, nuk ka nevojë për zgjedhjet parakoshme, zgjedhjet janë të certifikuara. Për sa takon zgjedhjeve, zgjedhjet nuk janë të certifikuara. Pasi në raportin përfundimtar të BSB-Odirit, duhet shumë qartë e zeza në të bardhë. Qofse kanë Komisionin Evropian, njerëz të cilët e kam thënë që kanë vështrimin e turbulluar, a kanë në një letër paraje para syve, apo në gjithë ashash ish histori tjetër. Por, raporti çfarë thotë? Thotë më shumë qartë që zgjedhjet thotë, në Shqipëri thotë, e humbën besimin e publikut për shkak të shitblerjes votës. Po doni, u citoj, qofse dëshironi. Jo, nuk është vendi, zoti Vasili, unë ju falenderoj që jo, desha ta mbaroj edhe një frazë, do m'jepni vetëm shumë pak sekonda, dhe së dyti thotë, kriminalët u përfshin gjithësisht në fushat si kandidat, thotë, apo si mbështetës, gjë e cilë dhe u shpërdoruan gjithë burimet e administratës shtetërore. Ky është vlerësimi për zgjedhje. Kush i fshihet ti vlerësimi, nuk e do Shqipërinë. E qartë. Ju falenderit që ishit sot në Ora News.